Albastore, për të ndjekur historitë më të reja, mbëlni kanalin Subscribe. Përshëndetje të nderuar. Atë ditë nuk mund të harroj kur. Qëndroja në stacionin e autobuseve. Më kaploj të ftohurit, presja fatin që dikush të më dërgante sa më parë në shtëpi, që të shtrihesha e të pushoja më në fund në shtratin tim të butë e të ngrat. Me bysh të syrit vërejta fatan, ish shoqen time të gjimnazit. Dhe me njëherë u nisa në drejtim të kondër, në mënyrë që të ekja kontaktit me të. Mirë po fatës, nuk arritë që t'i shmangësha. Mu afrua dhe më preku pas shpine. Qështë puna jo të shoku im i vjetër, bëhesh kinë se nuk më nje. Duke aktruar befasin, unë në atë mënyrë miqësore ja shtrëngova dorën. Lutësha që të mos fillon dhe të fleste për ditët shkollore. Ishte njëra nga ato femra të qëndrueshme. Me gjatësi, gati sa e imja. Kurse në take ma kalante, ishte një farë bukurie të nxehtë, e cila disi më friksante. Qysh kur ishim në shkollë, kishte flokë plotësisht të thinjura, të cilat u afroheshin faqeve. Qysh kur ishim në shkollë, ajo kishte filluar që të thihej, edhe ajo tupë e flokëve të thinjura. Në vedijen tonë djaloshare kishte një domethënie të nxehtë për kryerjen e asaj pune. Çdo herë kisha një farë stresi ndaj saj, më provokante në mënyra të ndryshme. Ma mbështeste kokën mbi supë, e mbështeste trupin e saj për trupin tim. Por asgjë më shumë. Vetëm do të më shikonte, do t'i lëpinte buzët e mia. Tani, pas 30 vitesh, dukej të ishte ende e mbajtur mirë, ishte pasur të veshur një pallto, që bën e pyeta si i marë. Qëfar mund të bëj unë? Tha ja, unë nuk jam ambicioze si kur te që të shkruaj libra, dhe pastaj biseda filloi. Me pyeti për prishje timen të kurorës, kur kjo të kishtë ndodhur dje. E jo para 10 vitesh, edhe ajo ishte ndarë, për në mënyrë të pa civilizuar. Shumë thjesht, ishte martuar vonë me një vartorollaku, i cili kishte përjetuar knaqësi duke i bërë asaj skena. Mua me bubullante koka, kam i poste këto gjëra. Më kapi për dore duke me liruar nga udhëheqja e bisedës, kështu që, derisa ajo fliste, ishte mjaftueshme që unë vetëm të pohoja me kokë. Ishim së paku 100 veta, kur më në fund arriti autobuse. Të gjithë u paluam për njëri tjetrin, duke futur në autobus. Ishim ashtë të shtypur për njëri tjetrin, sa që gati e humba primarjen. Si duket fata nuk ruhej as pak, në të vërtet, nuk i kishte dert që pjesët e saja të trupit i prekeshin nga meshkujt e praneshëm. E shkumcoj pallton, apo ju kishin këputur pullat në të lëvizë, dhe më bështetëm stomak për stomaku, gjoks për gjoksi. Mullat e saja të më dha filluan të mingrani mushkrit. Këmba ime ishte futur në përmjet këmbëve të saja, dhe i qka më sërolatej në përkok, bëja orat gjë, që bashorti vetë nuk ja kishte bërë, ndjeva se si po më rriti shkopje, dhe sa fata bisedante, këtë pram buzëve të mija, lëviza pak dhe shkopi im, orientua në mes të këmbëve të saja. Në bisedë sipër ajo lëvizi edhe pa, dhe tani shkopi im unë bështet mirë në përmjet këmbëve të saja. Ajo më tutje fliste për vlau në vetë, për onë më nuk e ndëgjaja as pa. Nga autobusi zbretën disa udhëtar, dhe ne disi u liruan pa, për përsëri hepën disa të tjerë, duke shkaktuar përsëri për rrethnesh një të lëvizje hatashme, kurse unë isha në kohën të kënaqësisë. Gadal i angrita fustanin dhe nga pantalonat e nxora atë shkupin tem. Për një moment, gati sa nuk u shmena, sa po afrova shkupin tem dhe nërmjet këmbëve të saja, e vërejta që ajo nuk ishte pasur mbathje fare. Maja ime tash më rëshqite në përmjet buzëve të saja të zogur, një zëk të tilë të nxehtë ku nuk kam gjenë në jetën time. Shkupi im hyri pjerët.
por nuk mund të futej asa duhej. Unë nuk guxoja të ndërpreja bisedën e fatës në mënyrë shtalosja për t'i hapur pa këmbët. Gjithnjë duke u friksuar se iluzionet do të tregëshe, gjeva një ndryshem në zërin e saj. A e filloj disi të delte më i ëmbël dhe më i qetë, i hapi pa këmbët dhe shkopi emdal nga dalë po hinte gjithnjë më thellë në zogun e saj. A e keni provuar ndë një herë lexues të dashur? Që këtë ta bëni vjedhura si në autobus. Është një gjë e tmerrshme, kur ajo punë nuk varet nga dëshira personale, por nga dridhja e autobusit. Në mënyrë të çrregullt. Shkopi em lëviste në përputhje me tundjen autobusit në përrrugje të rrafshta. Për mu, kur paraqitej nevoja më e madhe e shpejtimit të ritmit, ai autobus qetësohej fare. Fata vazhdimisht fleste, mendoj se dhe ajo filloje që të kallej. Isha i tëri i skuqën nga mëzdurimi, më dukej se do të shkon të ende ko, e on ende nuk arrija dat, drejt e kryerja asaj punës. Zemra më rrate si kur më parë, buzët e saja u përpotën për buzët e mija. Mos më potë, po më vjen tërë. Pastaj qdo të mendoj njerëzit për mua, bëhu i mirë, për ndryshe do të ndahem nga te. Jo, vetëm këtë më se bëj, mendova vetë me vete. Vazhdova që edhe më tutje t'ja fusja nga dalë duke tërheqër sa më shumë ka vetja, asgjë nuk do të ndodhte e keqe. Po të mos vërtet se një i marë duke në ashtyrë, hamal brezojnë, gushtohun i pak. Nuk po ju delë ka një botë vend. Në atë moment, unë ja futa deri në fond thellë. Mu në momentin edhe kur fillova që ta kryeja. Dhe t'ja mbushja zogon me lëngun tem të bardhë. Pulsimet mi shtrënguan këmbët. Kurse në përkurriz më kaluan disa ndjenja rëqefse, isha lumtur që më në fund për çdo gjë përfundoja çmi, pastaj me kujdes shkopindim e tërhoqa në pantallona. Askush nuk hetoi asgjë. Më në fund në mënyrë falënderuese e puta fatën e faqe, dhe ç'ke vendosur të bësh me burrin e pyeta. Edhe pse deri më tani nuk isha lidhur se çfarë më kishte folur, deri më tani, asgjë pa hareshëm. Mu asgjë, nuk do t'i shmangem. Do t'ja bëj edhe ona ashtu, ajo përgatit për të dojnë nga autobusi, i propozova që të shkonin bashkë në konë, në banesë. Ajo refuzoi. I propozova që t'ja lija adrese në mënyrë që më vonë të më paraqitej, kur të dëshirante. Atëherë për herë të parë më shikoi arsyeshëm. Sikur të çuditej për çfarë arsye isha pranë saj. Jo, po ti po e të pranë tash. Mendon se me gjithë këto pranime, kam dëshiruar që të huritem, po më ke pëlqyer në gjimnaz, po ne tash jemi të vjetër, para mendoj se si do të duke që tani të kryeni matë punën, harre e këta, në të vërtet, unë jam hundër çdo gjëje që është kundër miqësisë tonë, jo, nuk do të kisha mundur që të para mendoja si dashnorë, gati se nuk e humba vedia. E kjo pak më parë, si do të mund të quhej me thadë e vazhdojmë rrugën dhe i në stacionin e fundit. Dhe do të bëjmë të njëjtën gjë pra, dhe të shtonë prapë në zora shkupin të, dhe pastaj. Nëse do një ta dini historinë deri në fond, bëje një video në live, ndërsa nëse nuk do një ta dini, atëherë bëje një subscribe.